shkruan Alban Daci. PD ka probleme të mëdha që nuk lidhen me një kaos, por lidhen me kohën se si ajo u krijua në emër të së djathtës, në emër të demokracisë dhe lirisë, por në fakt ajo u kthye një formacion politik me cilësi tipike despotike ballkanike, ku tashmë janë të hapura edhe tendencat për trashëgiminë e pushtetit. Ne duhet të kemi kurajon që ca gjëra ti themi siç janë, se ndryshe po bëhemi palë të gjithë të një modeli të gabuar politik që nuk i ka shërbyer demokracisë, por interesave të një grupi të ngushtë miq, shokësh dhe thuajse urtakësh që kanë fituar abuzuar me pushtetin, duke përdorur të djathtën, demokratët dhe demokracinë për interesat dhe privilegjet e tyre. Janë po të njëjtët që edhe pse kanë 30 vjet aty, duke përfituar e marrë çdo gjë në emër të demokracisë, duan përsëri të jenë vetë aty ose fëmijët e tyre që ta kenë monopol PD-n, të djathtën e po ashtu edhe demokracinë shqiptare. Këta kanë shumë mëkate ndaj demokratëve dhe demokracisë, sepse kanë monopolizuar të drejtën e karrierës për pushtet, e po ashtu edhe privilegjin ekskluziv për të gëzuar padrejtisht të mira ekonomike, privilegje pushteti, e po ashtu për të dominuar shoqërinë shqiptare në çdo gjenes që nga arsimi, universitetet, e deri tek nismat e sipërmarrjet e lira. Mos mendoni se shumica e shqiptarëve nuk e ka kuptuar këtë gjë, e po ashtu, mos mendoni se demokratët e thjesht, të ndershëm, nuk e kanë kuptuar këtë sjellje, e cila është tashmë e vjetër, thuajse 30 vjeçare. Kjo është arsye që demokratët e thjesht e kanë braktisur dhe nuk e besojnë më PD-n, sepse aty nuk gjejnë më asnjë hapësirë, përveç sa ato të nënshtruarit e shërbëtorit. Sa mundësi ka një djali një demokrati të thjesht të deportojë në PD e të bëj karrierë me meritokraci, kur kjo në fakt është tokë zanun, PD nuk është çështje bashkimi, por çështje guximi për ta bërë atë ndryshe se si është, e ka qenë, e për ta ndërtuar ashtu si duhet. Mendoni se amerikanët janë më pak inteligjencë se ne si popull, e po ashtu mendoni se kanë më pak informacione se ne, si kanë qenë janë politikanët tan, po pse që kanë kundër shqiptarëve amerikanët që në fakt luftojnë e mbrojnë të njëjtat kauza që kemi ne? Abuzimi i madh po bëhet me çështjen e shumicës në PD e këtë e lidh ekskluzivisht me antarësinë e PD-s, që është në fakt rezultati i kësaj klase politike që e ka kontrolluar, promovuar dhe menaxhuar për 30 vjet sipas direktivave që janë dashur. Po pse demokratët janë vetëm ata që këta heqin e vendosin në listat e antarësisë sipas nevojave? Po, si mendoni, në parti despotike e tipike si këto shqiptare, antarësia është rezultati një procesi të ndershëm e të suksesshëm? Po, sepse antarësia që kishte Saddam Hussein ishte shumica e vendit të tij, parti despotike prodhon antarësi të komanduara despotike që nuk kanë mision ndryshimin, por ruajtjen e establishmentit ku bëjnë pjesë, sepse nëse ndryshon në mënyrë spontane, në të vërtetë demokratike, atëherë ndryshojnë edhe strukturat dhe njerëzit që përbëjnë, ndërtojnë dhe e mbajnë në këmbë. Si ka mundësi që në PD janë të njëjtët, që nuk pranojnë rotacion, nuk pranojnë të dalin nga politika e bëjnë çdo gjë ta mbajnë domin të tyre? Çështja e PD-s dhe politikës shqiptare është krizë me kohën. Ata që nuk i përkasin më të ardhmes dhe duan ta mbajnë peng me çdo kusht në shërbimin e tyre, e po ashtu ata që janë shumicë reale në shoqëri, por pa pushtet e pa forcë, nuk dalin dot për të ndërtuar e garantuar të ardhmen. Problemi i PD-s është përplasje kohe, brezash e mentaliteti, e njëra nga palët është e destinuar të humbe, tjetra të fitoj. Ky duhet jetë misioni i çdo demokrati apo çdo qytetari të lirë që është lodhur dhe i keq përdorur në 30 vite tranzicion. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.